propozimit të zbashkut për pezullim të grevës i janë përgjigjur negativisht një pjesë shkollave në kryeqytet. Mësimdhënësit e gjimnazit Sami Frashri në Prishtinë me 70% të votave kanë vendosur që të vazhdohet me grevë deri në realizimin e kërkesave të tyre. Në mbledhjen e këshillit arsimtar sa do vendos që të vazhdohet greva, shpreson që gjenet një zgjidhje sa më shpejt. Kundër pezullimit të grevës janë shprehur edhe nga gjimnazi tjetër Ahmed Gashi në kryeqytet. Xhelal Hajrullahu, kryetari i sindikatës, ka thënë se në këtë shkollë ka dëshmëri për ta mbajtur mësimin, ka pasur vetëm një mësimdhënës, por nxënësit nuk janë përgjigjur. Realisht, shumica e mësimdhënësve nga ato diskutime që i kemi pas, janë për me u vazhdu greva. Ndërkaq nga zbashku kanë thënë se ende nuk kanë të dhëna se sa prej shkollave në vend kanë votuar pro dhe kundër pezullimit të grevës, derisa kjo sipas Reshit Kushaj do të kuptohet në fundjavë. Ende jemi në pritje të informacione, ata kanë kërkuar ditën e sot me eventualisht edhe nesër komunat e mdoje që të bashkëbisedojnë me gjithë antarësin, në kohën kur i bëjnë gati përgjigjet që do të na japin, atër ne do të flasim për opinionin dhe përket ata që janë të interesum për grevën. Sindikata e Bashkuar e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë gjatë mërkurës ka bërë të ditur se po kërkon mendimin e antarësisë për pezullimin e grevës në arsim deri në janar dhe mësimi të fillojë më tretëtor.